Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jess Bailey dje ka reaguar në akuzat e mediave për përzierjen amerikane në punët e brendshme dhe për përpjekjet për destabilizim të Maqedonisë. Ne në ambasadën amerikane në Shkup shpesh shohin tregime në media për disa teori të komplotit dhe akuzave për përzierjen amerikane në punët e brendshme të Maqedonisë, për aksione për destabilizim të vendit. Besojmë se shumica e qytetarëve të Maqedonisë si dhe ne njohim absurditetin e këtyre tregimeve, si dhe të jetë pas disa pretendimeve për programet dhe të punësuarit tanë më lejoni t'u asjaroj këtë punë, veçanërisht rreth përkrahjes sonë për qeverisjen e së drejtës. Ne jemi shumë të hapur për programin ton dhe për fshirjen ton, citon Bailey në Facebookun e ambasadës amerikane në Shkup. Në 15 vitet e fundit, potencon ai qeveria amerikane ka kontribuar me më shumë se $55 milion për zhvillimin e kapaciteteve të gjykatave të Maqedonisë, gjykatësve, prokurorëve, avokatëve të mbrojtjes dhe policisë, që ato të mund të kryejnë mandatet profesionale, transparente, efikase dhe me kredibilitet. Sipas tij, më shumë se 600 gjykatës, 300 prokuror publik, 150 avokatë të mbrojtjes dhe mbi 2000 anëtar të forcave të sigurisë kanë pasur interes me këto përpjekje, me shikim të rolit kyç në vendosjen e përgjegjësisë juridike, ashtu siç citon ai Shtetet e Bashkuara të Amerikës e përkrahin prokurorinë speciale publike, me trajnim dhe ndihmë njëjtë siç i kanë ndihmuar më parë sistemit juridik të Maqedonisë, prokurorisë publike dhe policisë nga pavarësia e Maqedonisë deri më sot. Ky angazhim e reflekton për kushtimin ton të thellë të qeverisjes së së drejtës që t'u ndihmojmë njerëzve në Maqedoni ta zgjidhin këtë krizë aktuale, të zhvillohen institucionet e fuqishme demokratike, duke lëvizur drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian dhe NATO. Ky përkushtim mbetet i fuqishëm, shkruan Bailey.